Që se po kujem kështu? Oh. Si jav diskun po? Çamila Bey, nasılsın? Ha? Oluyorum mu? Çür. Vaktim yok. Camiye gidiyorum namaz kılmaya. Ay. Gülü gülü. Allah Allah. Kuşum. Atiye. Saçkal bu. Halo. Me shli u minë që ti mullin me shreq, a i shku shreq, me gjësh, me a i... Bas? Ja nisi me folë ty, o se zdi, shka folë kësha ty. Nik së fështen. Te kosi. Ich hab kein Zeit. A? Tschüss. Tschüss. Ja, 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 la. Ewe. Që ti shumë e këmë poshë, e se shaguen ka për shumë marrë të të ala i shku shkrejt. E, me a një kreshë, në në zëtë manë të kreshë, maj moj. E kam një nëja. Mollin? Në shumë që ti e poshë, një një si ty, o se asë ati shku shkrejt. Së bona zho hisë. Mollin, ne razumem te, izvolte. Ne razumem. Mollin, shta kajësh? Shatumej. Ka të gjithë me ti, mirë më të lartë. Hajde mërë shëtafti, hajde, në azumë, hajde. Shakua mërë kjo? Hajde, u tafti. Excuse me? Ha? What do you want? Ka të gjithë me të disë, ka të fullë sërbet. Më shëtafti, ka ti kashëm. Ha? Më shëtafti. Kë mërë shpitaj me për të më hi? Go away, ha? Ha? Go away. Hajde, hajde. Mërë shpit. Hajde, mërë shëtafti, indi u pistu ma të rinu, hajde. Pa. Kisha është për marrë vesh. Kosova mëtë një etnike. Ja, ja, hilëlla. Ahmet Resulëlla. Ishte ma be, nasë sërë, a, familja, ikbal hënmi, evlatëm, a, të shikë, avash, avash, avash. Ej, man, give him one cigarette, please. Eta, eine Kaffee bitte. Ist ja weiss. Eine Kaffee. Was du wollen trinken? Hey, verlag mir. Verlag. Плохо. А? Что я смешно? Чмиль? А? Что по фольмадре? Ну, пизду матер. Че? Шумлечка, я ду фольмадре, что? А? Он и я. Мой. Че кта, лепе? Че? Э, мондер, аж гондер, мой. Ж гондер, мой, ж чмиль, ж гондер, на еле. Ло, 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 ло. Ать баш питал, а? Ать баш питал. Ай. Ай, ти балат мапсен.